si kanë dëme për internet. E Kozi? A e man mend si? Rri atje, mor, se më çmende, më nxive jetën. Qifsha rok, rri atje, mor burr. Na prishe morgun, mor burr. Shia rok, na prishe vërrimin, s'na i qa, i mut kozaku se qa mi herë ta mami qifsha rok. Gjoni këtu ju të dy do bëni kështu. O i. Jepi aty telefonin. Po shoh, mos qeshni qifsha, mos jena varrim, mor burr. Mos qeshni qifsha rok, ju se keni ka ardhur me tallkari, mor burr. Sa veta janë live? 14.6. Sa? 14.6. Po. O kozak. Pushoni, prej kur them, kur ndaloj unë ju filloni qani, bëni, oi. Mos qesh, o kari. Ore se jena vaki që i kësha motrën, s'kena ardhë me tall karin tu. O kozak. O kozi. Alman lemër kozi. O kar! Mos bëj si ujë korrot kari, ja gjo që kur të pushoj unë, gjo, ti do bësh o i. Kur të filloj unë flas ndaloti, kur pushoj unë filloj qaj prap, rrot kari. Pas me qaj ti rob s'di qifsha motrën. Na keni prish morgun tre herë, mërgu, vaki. O kozak. E mor kozi, a më merr mor kozak kur bëje si për si kardërën për TikTok, unë i qiro, ti i qiro. A më merr mor rrotkari kur the dhe mu shaj dhe ti që e ngre dajakun? E? A më merr? Ja, qa ishte jeta, deri dje bëje si pjesë sëmene për internet, kam lege, kam kështu. Sot ja ku je këtu mrena. Mor kozak, si... O, po, po, si na ike kështu, mor kozi. E, mor kozi. E, mor kozak, a shikon, a shikon, mor kozak, a shikon, a shikon, mor kozak, që nuk është jeta gifte, mor kozak. A shikon që nuk është jeta lule, mor kozak, lule, lule. Meri lule, tash i pjellë sa në gjithë lule. Na, do lule, kozak, ja ti kemi pru dhe lule, se na ke qa kari, gjithë jetën TikTok, lule, lule, ti kena bë kuror, ti kena pru. Ja lule, mor rrot kari, na ke qa kari, na e të çuna lule, lule, luna lule, knaqë të shi të na qa dhe kari, me gjithë lule. U prefsh në paqe, a ka internet u mrena? Prita ty si është. Prita japi telefon, se do na çaj kari dhe do thotë s'kam telefon me fut live. Merre edhe këtë telefoni kur t'hysh atje lart, na çoj live në bythqir, më na bëj si famshëm atje. Merre telefoni këtu mrena. Edhe na çoj live, mirë. Mirë që çak maku. Sa veta janë live? 54. Ja. Po na ka qa kari, na ka pri kari gjithë jetën, lule, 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 ja ke lule, dy kurora, meri tash, ik. Ik e dreq. Na ke qa kari në kozak, lule, lule, gjithë jetën më rrot kari. Lule, lule, meri lule tash. Meri lulet. Meri lulet. Meri, a do e lule gjithë jetën? Lule, lule, pse ma ngule? O, kozak, lagje kardera, sho kozi, jo llafe. Iki, kozi. Shifi. 4 vjeç, 5 vjeç e gjys. Pro 4 vjeçër. Sa vjeç je ti? I 13. ka nere, i ka nere. 11. I ka e drejta nere. O, o, ç'nazari! Ari, pse i gjujte jashtë loje, o vllai? Musteqe do jeq o vllai se i kam dhënë llafin. rë. O, Kozaku, Nisa! po heq O, musteq. Denis Moringa. O, Mario Kozak, po heq Capello, musteq. një sekret. O, Ja, Rut po. Balliu. O, Eri! Edhe mjekrën, jo, jo, o musteqe do mjekrën, mos më çani trapin shumë. Kozi, O musteqe do mjekrën, tha o Kozak. Nuk e di sa veta Të me ke ti heq vllai kena. mjekrën. Kam 17 kam 17.000 veta duhesh me marrë dënimin tamam. 20.000 me rëp shpije pra, o, o mjekrën ose musteqet, kë do me të heq? Mjekrën, musteqin ose flokt. Po jo, flok ti hequn, po mjekrën po heq pra o greser. Edhe Ti maj musteqin se do mustaqet, rrish. e, ti maj Jo, mustaqet o- si italian Optar, apo blok. E di e di sa shëmtum gjatë me mustaqe vetëm me rrop shtëpie. Po s'ka problem, veç me mustaqe. Ej, Po e i di heq sa të shtu- dyja, mërë se s'u bën amir. Okej, i heq të dyja, s'është problem. O Shari! Që ja rap në pill me na rap greser. O Kozak. Do bëjmë i loj tjetër bashkë, prap tu në fajbe. Jo, tash im dolëm pikë të Olsit, po. O Kozak, shife që kësim shikon averi, shife që kej. Olsi, Olsi, me çunat është pa, shife. Po, Bravo, Averi, Averi. center! Olsi Nazari! O Kozak, nuk e kam thënë jo Olsit me mgjujtën, po Olsit unë i kam gjujt, i kam respektu, mër vlla. Për zotin. Po, ti ke dhënë lekët të olcit me të gjujt si buka që ha, kujt po ja thuti? O vlla, i kam Me gjujt Olsit. unë. 2000 euro. Po 2000 Jo, euro 2000. olci e jep ke Jo, onit, jo, apo, se buta. 1000, 1000, 1000. Po dhe unë ja kam gjujt, o vlla, unë s'e kam gjujt Olsit në herë 1000 euro. Gjithë ja kam gjujt. S'ka shans. Për kokë familjes mu qifshin rob që ja kam gjujt gjithëve, pra, me dash kështu muhabet. Po mirë, qo, jo, në qoftë se ja ke gjujt 1000 euro olcit, okej, pastaj. Qa i mi, më shumë re. Jo, Olsi, gjithëve, o vllai, nive, nivelin 38 ja kam çuti gjujt lojtarëve unë. Ato lekë që kam marrë, unë kam marrë lekë të VSVV-s, lekë të Northit, lekë të Tarzanit, lekë të Zios, këto që s'kan hyrë live, po këta tjerëve i kam respektu gjithë, për zotin. Ja, ta heq unë mjekrën, shturë. O, sa i bukur do bësh, vdeksha unë për ty, do na bindish dashuri prap. O, Dubai! O Dubai, shumë shumë faleminderit vllai, me rop shtëpia, ma gjujte shampajti, kam dy borxh, rop të. Herë të baje, shef. Ku po ikën ti? Me heq mjekrën pra. Se se more i makinë me vete, qifsha rop 8000 lekë bën. Po thash se po fitoj, er, burr. The se po fiton. Thash se Ore. po fitoj, pra. Për zotin, në TikTok, në TikTok noshta, prapë se besoj, noshta dhe fiton, po këtu në Fiber, Nën e motër do lemi loj kthimit honën, pra. me Jo rop kësaj të hone. shtëpi, me rop Honën shtëpi këtu tjetër. Fiber, këtu Fiber veç i zio, veç i zio në rreth mu, këtu. Këtu. Më vdek familja të honën tjetër e kena lojën bashkë. Ja, po jamër, pse çfarë do i bëjmë njerëzve ne? Javë javë na na bini lek. Do bishe, do kesh lojën e kthimit, ti, unë kam e majt dënimin, shtash, sot kam thënë kam për ta majt. Okej, okej, lojën e kthimit. Pa pastaj dalim gjysmë finale. Ku qeth është i lushnje që po ikën ke gjysmë Po ecja vashu në burë, se si shpejtë. O çuna, për zotin jeni 15.000 veta këtu, se ishte fatkeqësi për lojën e falenderova edhe në TikTok edhe kështu. Ju du gjithë, gjithë me çu zemra, gjithë për Zion tim për Aleksin, se Zio ka festën sot se ka një vjetorin që nuk luan me komar. Edhe du t'i them që inshallah Zotit mos e paf më kurr, inshallah të jetë i lumtur për gjithmonë, larg atij vesi se i të bën për tokë, edhe e gjofsha veç mirë e më mirë. Për Zotin, o Zio, du fort, për zotin du fort, po s'munda dot me ardh se e kisha lënë këtë lojën dhe si si isha nuk mundja dot. Po ja, po ta falenderoj këtu, po të falenderoj këtu për të gjitha çka më ke bë dhe për gjithë mbështetjen. Love you Zio. Le më qaj do forti, po ta do e fort kishën shku atje. Po, po, e do forti, pse s'shkova atje? Po i duar budall, si se du. Po pse nuk Se ka shkova berberi tash? hapo grece, shia rë. Tash normal që e du mër burr, po jam 15000 veta, unë ç'a ti Për bëj? kokë familjes o grece që ka mbyll berberi, për kokë çunit. S'ka problem, vetëm thuj ku je se ta bi unë direkt makinën me e heq mjekrën vet. Ku je? Ja pra të shkoj Ha, shko herë ky aty. berberi. E di se të njek me makinë Tjetër. mbrapa unë sot, ku t'jesh? Ku t'jesh? Unë e kisha bë gati kozak. Kozi, unë e kisha bë gati. Shpejt, o buda. Ka gresa. Se kështu bëj. Pas ka as benzinë. rëp. Do të më dhe benzinë o grece. Ka thuare pak se ke marrë ti, po dashke me hedhe benzinë. Ti Si hedhe ka e i benzinë, o vllai, pse si hodhe benzinë më zemra? Po bisha, po bredh kozi me të Rosin, duhet pa 30.000 veta Rosin ta thuj, o njëshë. 30.000 veta duke pa Rosin ta live. O ko, sa veta ke live, me rob shtëpie? Ha? Më vdek O motra ko, sa veta ke live? mi. Për kokë familjes 12.800. E theva rekordin prap sot, 17.900. Berber hapër qia rëp në pjellë bu. I berber s'pas ka hap më vdek motra. 17.000 Po heq një shtëpi e grece. 17.900 veta live kisha sot. 11.000. E theva prap rekordin sot. Ore. Për... O kozak, a dim për porcelan berbera? Po, big pop, jo! Po, na qeta! A dim për porcelan për 25.000 Alia? veta. Unë O, kam kozak, pas 30.000 veta live, çka ke thy tjerë? Kam thy un rekord. Në Fiber? ë? Në Fiber? O, o Grece, pash kokën e familjes, sa veta ke pas live. Ku? Në TikTok apo në Fiber? Në rehat bëj muhabet për qef, o një qet. Ha. Ku në TikTok apo Bëni në gjithë Fiber? follow një qet, në është account i rirë. Ku në TikTok Pas apo ka në shumë Fiber? veta Fabio, 184 pas. Angjon. Bëni gjithë follow një qetën. O kozak, ku arë në TikTok apo në Fiber? Po në Fiber mos në TikTok. Kam pasur Kaj. 17.000 17.900 veta. Ore, si s'pas ka si berber këtu, po e heq vetja kam qirë. Po i që veta burr, do ai që është e berberit. Po bëni follow në Fiber mos në TikTok kaj. Ku e rrokarin për TikTok? Në Fiber pra se është e re. Ama dha, ngjoj. Në Për në qa? Fiber në Fiber në Fiber kam fituar unë bisha. Për qa në TikTok apo në Fiber, më dha? Për audiencën. O vllai, thash për këtu erë, se në TikTok s'ka ç'a do. Ku e kam unë reko... O vlla, këtu kam unë më shumë se ty, kam pas 18000 veta live. O ta heq vetëm o pa punë erë. O kos, okay. O o o o vllai, hajde hajde një mrapsh, hajde një mrapsh se hajde një mrapsh se do e heqë vet kozi mjekrën. Hajde. Hellat, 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 o Erlin Lama, love you. Po jo, jo. Y për tresh, për tresh. Ja sa të maroj lojën se kam një dënim erdh. U, bje makinën i thotë. Ha? Bje makinën thotë. 28.000 kisha unë, o bish erë. Kur? Hajde një mrapshe, po se ta heqim mjekrën. Kur ere? Po i kishte se dola unë nga live-i vllai, se unë do kisha 20000, po dola unë nga live-i që pati 28. E mbylla live-i me 3-14000 veta, unë talli kari një. Po pra mu blloku mu. Po grec, Ha zemra. nuk ngjoheshim. Po pra ngjohet zëri me vonesë. Më vdek çuni i kisha pa dalë ti nga live-i. Me rëp shtëpie pa dalë ti nga live-i i kisha çaq. Po i pate pas, po i pate pas ti e ke thy ti rekordin. Po dhe unë, po dhe unë. Priti bëjmë i orë, o Grece, të fitojmë edhe lek nga Fiber. Ah, po, ti bëjmë dhe orë. Nuk do kozi me shpëtua si kokër leku me rëp shtëpi. O me galluk, sa erdha, sa të bëj tani, mër. Pyetje ere Kozak, a e kam pa lojën çunat? Ha? Pyetje ere, a kam pa lojën çunat? Po gre, se po s'ka problem që kjo jotja. Ore, Si se janë të kuba të mira gjujt, o kuba të angsha zemër. Ujin o grec. Për kokë çunit 27.500 rëp dhe kam e fotër. Ore, mund t'i kesh pasë, po edhe unë e mylla live-in, e mylla live-in me 3-14 mijë veta. Qa kishe ti mas një? Për kokë familjes, po, o vlla, unë sa e mylla erdha prapë shkova 18.000, me nota kisha hap me ty, unë dhe kisha vajt 30.000, o vlla. Sa lek mund të fitoj unë o grece tani? Sa o veta keta shi live? Po jam për 10 minuta, pse mos t'i ka? Ej, prit se harrova, ke për të marrë dhe 200 në Fiberit. 200 pik, 200.000 pik. Boni pak follow ti. Ke për të marrë 200 k nga Fiberi. Angjon o Kozi. Allah, Allah, fitove, meriton. Kozaku 2020-ës pra. O zio. O zio. Ku t'ja qytë shikonjat, mor? Mua, Mua! Mua. Mua. Ha mër çuna, ajo thash që e pres në fyt Kozin. A jam i fort, a jam i fort në Fiber. Për kokë familjes, ngjoni këtu, për kokë të atij vllai, për kokë të familjes, për kokë të mamit, të babit, nëse kam marrë një person telefoni kam thënë, aman, do vishte loja, ju kam borxh. Një. Se me bë me marrën kështu se ka marrë Kozi gjithë Shqipërinë, di ç'a bëhet? Edhe pa më gjujt. Ora Grecër! Kozi 2016-ës. Me, ej, merre telefonin. Ore, si u duke pa mirë. Merre telefonin dorë bëj ca pyetje si në kohët e para kur ke hap. Plasi trapi mu për mjekrën. Nuk mora 5000 euro të qimsha mjekrën. E di. Me rap shtëpia, ja qaj hallin, e di qa sikleti është me të vetën tash i thot ç'a të bëj thot që e hëngra. Jo, bish, më pata zënë be, burr, tani, si në lekena, burr, robi. Ja, me o Po, Kozak, po pse do unë ta do marr isha dënimin, do. pse unë do isha më mirë për kokë familjes e Kozak pyeti do marr berberën tash në telefon, na. I thash do qethem qeros, na. Më than jo iq mjekrën, jo do qethem qeros i thash, ngjoje. Po të rrejta, unë s'trej mër burr. Ngjoj. Këto më thanë ish mjekrën, jo, i thash do qethem qeros, më tha mu mirë se deri për vitit rritet. Berberi im s'ka internet, varikare.